Arben Taravari ka apeluar deri tek policia e Gustivari që të mos bëjnë presionin ndaj bizneseve. Ai shtoi se ata do të përgjigjen në qeverinë e re duke asocuar tek Vlen. Taravari më tej ka apeluar deri tek Bashkësia Fetare Islame e Gustivarit, ku sipas tij ky institucion fetari i shërben Bashkimit Demokratik për Integrim. Me gjithë këto mekanizma që i përdor BDI-ja dhe me gjithë këto pare që i ka, me gjithë këto institucion, unë bile prej këtu kisha bënë një apel policisë në Gostivar, posaçërisht në fshatin Çegran, po edhe institucioneve tjera të cilës bizneseve u bëjmë presione, i kemi me emra mbi emra, i kemi me screenshot, i kemi disa edhe me video, le ta mendojnë se në 9 maj do të ketë qeveri 3 dhe këto njerëz do të përgjigjen. Gjithashtu Bashkisë Fetare Islame në Gostivar i kisha bërë një ftesë speciale sepse kam bërë shtap në kuadrë të Bashkisë Fetare Islame në Gostivar, shtap i cili punon special për BDI. Unë jë bëj ftesë hoxhallarve të Gostivarit, mos u bim prek të gjitha instruksioneve që i jep kryetari Bashkisë Fetare Islame, i cili botërisht i dim të gjithë se është instrument i një partie, kurse po e përsëris më njëherë mbas zgjedhjeve, BFI-ja do të jetë institucioni i parë i cili duhet të pastrohet dhe të kthehet morali dhe digniteti atij institucioni ashtu si duhet. Ndërkaq, Kasami nga qyteti i Gostivarit ka theksuar se nuk do të bëhen pjesë e qeverisë pa kushtozime. Ai shtoi se është i palogjikshëm një veprim i tillë. Vlen ka programin e saj për të ndërtuar qeverinë e re, me pikat dhe kërkesat e saj, përfundoi Kasami. Ne si koalicion Vlen mund të themi që nuk ka logjik të futemi në një qeveri pa kushtime. Unë e përmenda edhe në pjesën e parë që ne kemi programën tonë Vlen 2030, e cila do të jetë pjesë e programës së qeverisë së ardhshme ku ne do të bëjmë pjesë. Pa nuk për ne nuk është e imagjinueshme apo nuk ka kuptim që të flasim pjesëmarrjen në një qeveri pa qenë pjesë e përpilimit të programës të asaj qeverie, tash a do të jenë ato kushte apo bashkërisht do të ndërtojmë qeverinë, mbaret kushtet si e percepton. Pra ne flasim për një qeverisje ku programi i Vlen 2030 do të jetë pjesë përbërëse e programës së asaj qeverie, ku janë të parapara pra gjitha pikat të cilat ne do të kërkojmë që të jenë pjesë të atij programi qeveritar.